Prokuroria e Elbasanit ka nisur hetimet për incidentin në stadiumin e Peqinit në takimin e së shtunës Shkumbini Flamurtari, ku deputeti Dashnor Sula dyshohet për gjuajtje me armë. Prokurori Ervin Goga tha në telefon për Vision Plus se policia ka dorëzuar në organin e akuzës dosjen me hetimet paraprake në lidhje me këtë ngjarje. Ndërkohë procedimi penal konfirmohet edhe nga vetë deputeti Dashnor Sula, i cili dha shpjegime në ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit, së bashku me kryetarin e bashkisë, por edhe shefin e klubit Shkumbini. Edhe bashkë kryetarin e bashkisë për të komunikuar me drejtuesit e federatës për atë tragjedi të cilët është fryrë, nuk ka pasur qoftë një krizë të vetme në stadiumin e Peqinit. Jo më që të kemi shtirur siç akuzon zoti Fidel Castro. Ka filluar një procedim penal dhe ne do të nështrohemi çdo lloj verdikti të cilët japin institucionet shtetërore. Ne besojmë vetëm institucionet shtetërore dhe nuk merremi me fjalët e gazetave të cilët i fryn dhe i nxit Partia Socialiste sepse ka qëllime politike. Ne nuk e ndërtojmë politikën me sportin. Prania në FSHF solli mungesën e deputetit Sula në Komisionin e Ligjeve, ku dukej se pritej me kuriozitet, sidomos nga opozita. Bashkim Fino e mbuloi këtë mungesë me shfaqjen përpara komisionit të një fotoje të Sulës në stadium. Ndërkohë, pas dorëzimit të gjithë relacionit të ngjarjes nga delegati Petrit Brahja dhe vëzhguesi Astrid Mema, pritet të mblidhet Komisioni i Disiplinës për të marrë vendimin. Nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit nuk ka pasur asnjë reagim, pasi sipas tyre nuk duan të ndikojnë në vendimin e disiplinës.